Kam kryetarin e bashkisë së Tiranës zotin Rion Veliaj, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Një herë është dhe drejtues politik i qarkut të Tiranës, Partinë Socialiste. Zoti Veliaj, kemi mësuar disa detaje për të kongres, zhvillimin e këtij kongresi, panelet të ndryshme, por më tepër konkretisht. Tirana mikpret kongresin Partisë Socialiste, është një kongres ku diskutohet statusi në ri, por kësaj herë është konceptuar si një panajir qytetar. Ne më shumë duam të dëgjojmë se sa të flasim. Kjo është arsyeja pse kongresi është ndarë në dy pjesë. Një pjesë është pjesa nga tani deri në orën 12, kur fillon dhe themi punimet zyrtare, ku ne duam që në disa hapësira, si që sheshi Italia, sheshi Nën Tereza, pjesa e kolonave, pjesa për ballë presidencës dhe pjesa e hollit, të shërbej për 5 forume ku ne më shumë dëgjojmë se sa flasim. Konkretisht këtu ku jemi është një panajir i madh i mobilitetit, i transportit dhe i mjedisit. Do të menaxhohet nga dy kolegët e mia, Belinda dhe Mirela Kumbaro, Belinda Balluku, dhe po të shikoni, duam që të promovojmë ato risi që besoj janë punët e të ardhme, siç janë transporti elektrik, transporti me bicikleta, turizmi aventurës, shumë prej iniciativave ekologjike që ne kemi për strategjit tona të reja të mjedisit, për riciklimin, për mënyrën se si po mësojmë fëmijët që në moshë të vogël që të kuptojnë që letra mund të riciklohet, që kartoni mund të riciklohet, që alumini mund të riciklohet, kështu që duam shumë që ky të jetë realisht një panajir qytetar. Kemi disa politika që për herë të parë po i aplikojmë, siç e dini në 30 vite ne ku nuk kemi bërë subvencionim të transportit, sepse kemi thënë ne japim licencën, caktojmë çmimin, ti tani je privat. Në një moment kur rritet çmimi i naftës dhe nuk varet nga ne, atëherë duhet ndërhyjmë. Kështu që fillimisht filloi bashkia, tani dhe qeveria për subvencionimin e transportit urban dhe interurban. Por duhet pranojmë që Holanda apo Danimarka nuk u bën vende të një transporti të qëndrueshëm prej emancipimit ose prej të menduarit progresiv. Ishte edhe ajo, por në fakt ndodhi prej krizës së naftës së OPEC-ut në vitet 70. Kështu që për të shpëtuar një burse e cila një herë ngrihej një herë ulej, menduan që qytetet ishin më të qëndrueshme nëse ne fokusohemi në kursi biçikletash dhe një transport publik i cili e josh dikë, të lërë makinës do mos për distanca të vogla. Kështu që këtu do flasim për këto çështje. Tek hapësira këtu, tek kolona, do fokusohemi kryesisht tek industria digjitale. Ky stadium, në fakt, vetëm një herë në javë përdoret për futboll. Në 6 ditë të tjera të javës përdoret për kodim. Këtu është e gjithë fasada të katet ku kodon Lufthansa, pra përveç fluturimit të avionit dhe stewardesave në bord, çdo gjë ndodh në Tiranë, për aplikacionet, për kodimin, algoritmin që ulet dhe ngre avionët, skedulimin. Pra, po bëhen punë në Tiranë që paguajnë mbi 2000 euro dhe këtë ta them me provë se pas vet isha para pak ditësh, që janë punët e të ardhmes. Ndaj të duam të ti përgjigjim atyre prindërve që duan një lloj sigurie dhe thonë, "Ore, ku ti investohem unë? Fëmijën në çfarë kursi ta regjistroj? Do bëhet filozof i radhës, jurist i radhës, do studioj shkenca politike, ku gjithë do merrem me politikë, apo ndoshta janë disa punë që paguajnë më mirë?" Dhe përsa kohë që në anën tjetër stadiumit ne i mësojmë fëmijët që në moshë të vogël të kodojnë, piramidën përkthejmë në një qendër të madhe të kodimit, duam të flasim pak për këto punë të ardhmes. Në qoftë se ne dy jemi rritur nga prindër që mund të kenë punuar në fasoneri dhe kanë bërë le të themi punët që paguajnë pak për një treg të madh siç ka qenë Italia për tekstilin, për këpucët, pyetja është po fëmijët tanë do bëjnë njëtën gjë? Apo ndoshta duhet mendojmë tani për punët e 2030-s, 2040-s, 2050-s. Kështu që hapësira këtu do të jetë kryesisht fokus tek punët e të ardhmes. Digitalizimi dhe një iniciativë e qeverisë që ne që në shtator, në 100 shkolla në Tiranë dhe në 300 shkolla në Shqipëri, të fillojmë kurset e kodimit që në klasë të parë. Pra fëmijët në klasë të parë të mësojnë 1 2 3 ABC dhe Scratch, pra kodimin bazë. Pjesa e sheshit Nën Tereza do të jetë kryesisht e fokusuar tek bujësia dhe zhvillimi rural. Kështu që aty kolegët tan Frida dhe Arben Plumbi do jenë kryesisht për të promovuar skemat, subvencionimi naftës që ndodhë në bujësi, skemat e AZBR-s, pra që sigurie i japim ne atyre që merren me bujësi. Ka të ardhme bujësia, tani leta pranojmë. Në qovë se ka një gjithë që Shqipërisi ka dalë emri për mirë, kanë qënë këto agroturizmet, Mrizizanave, Mulligjiu, tjetri, rrethinat e Tiranës, pra, po kryonë ca biznese në vënde që ne thjeshti shikonim si pejsaj, kur hynim e dilim nga Tirana, sot ato po prodhojnë ekonomi. Ka të ardhme bujësia, ka siguri, ka një loj për kujdesi për këta, duke filluar nga subvencionimi naftës te këto fondet e AZBR-s, do ketë ndryshime të skemës, do paguajmë për çdo 4 lop, për çdo 10 lop apo për 100 lop. Pra do shkojmë duke i inkurajuar buqit që të bëhen bashkë, të bëjnë çik më të mëdhenj dhe më të fortë, apo do mbajmë ekonomi të vogla familjare. Pjesa pastaj që është ndoshta më e rëndësishme, edhe që është realist fokusi tek përkujdesja, është pjesa mes presidencës dhe pallatit kongreseve. Aty do të jetë forumi për paketën tonë sociale, ku dhe
Ogerta dhe Delina do kenë mundësi të flasin pak. Tani u rritën këto çmime. Dakor, qeveria si kontrollon dot, po mund të bëj diçka? Ky subvencionimi i atyre që janë mendime ekonomike, ky indeksimi i pensioneve, si do funksionoj? Sa do jetë përqindja rritjes? E mbulon këtë rritjen e çmimeve? Tjetra, një çadër vaksinimi. Vërtet ka filluar lufta në Ukrainë dhe po na prek për shumë prej këtyre çështjeve. Çështja është që e harrojmë luftën e Covidit, se ndërkohë sot Alianca e vaksinimit botëror thotë që kemi pafund infektime. Sigurisht nuk kanë mortalitet, po është një tjetër betejë që po vazhdon. Kështu që duam që aty të jetë fokusi. Kurse pjesa le të themi më s'po them ekskluzive, po pjesa më që targeton kryesisht ata që merren me marrëdhëniet me jashtë, merren me çështjet e sigurisë, janë pjesë e këtyre diskutimeve për Këshillin e Sigurimit, për luftën në Ukrainë, do të jetë pjesa që menaxhohet nga Olta dhe Niko, që ka të bëjë me rolin ton jo vetëm në botë, por edhe në rajon. Kështu që kemi ftuar të gjithë partitë shqiptare në rajon, Partitë Shqiptare të Malitzi, Partitë Shqiptare të Kosovës, Partitë Shqiptare të Maqedonisë. E di që do dalin këto teoritë e konspiracionit, jo po Shqipëria madhe, po mbledhen gjithë liderët, bëhet fjalë vetëm për të koordinuar se si ne mund të bashkëpunojmë më mirë për kauzat tona të përbashkëta. Fjala vjen, është më kat që ne ndajemi në 3-4 parti dhe s'marrim asnjë mandat në disa prej garave elektorale në rajon. Kur siç e pam, mund të fitojë Ulqini nëse 4-5 parti shqiptare bashkëpunojnë dhe lën egot më njan për atë që është interesi ynë i përbashkët. Kështu që aty do të flasim tek holli i Pallatit të Kongreseve për çështjet që prekin mbrojtjen. Unë e di, ne kemi kaluar patëm brezyrin që jemi qenë të fundit e komunizmit, nga një sistem ku ishte i gjithë populli ushtar, tek një sistem tjetër që ushtria është e specializuar, është profesioniste, paguhet me rrogë, shkon në misione speciale. Sigurisht ne jemi një vend modest, një agresioni të madh do duhet që ta mendonim si përfshihet NATO dhe është fatmërne që në kontekstin e botës ku jetojmë sot jemi antar të NATO-s. Po ka mënyra tjera, domethënë nëse shkojmë modelin e Izraelit ku modeli rezervistëve dhe atyre që janë në një gatishmëri larg qoftë për çfarë do lloj gjëje që mund ndodhi, a ka mënyra tjera se si ne mund të investohemi në koordinimin militar rajonal? Dhe pastaj tek pjesa e marrëdhënieve me jashtë, Olta do fokusohet më shumë për një rol unik që ne kemi. Pavarësisht sa i vogël është vendi, në Këshillin e Sigurimit ti je një votë. Si Shtetet Bashkuara të Amerikës sinë dhe fati i madh që ne jemi bashkautor të shumë prej rezolutave, një reputacion i jashtëzakonshëm për Shqipërinë. Kështu që Tirana, unë tani e shoh dhe sekretar bashkie përveç se si socialist, kanë ardhur mira njerëz që do jenë pjesë e forumeve nga gjithë Shqipëria, edhe nga vendet përreth. Kështu që për Tiranën një kongres partije si 40 aktivitete që kishim dje, kishte edhe një manifestim për Ukrainën, po kishte edhe një hackathon, po kishte edhe një hapje të një hoteli të ri, po kishte edhe një agjenci që u hap në katin e fundit të kullës së stadiumit. Tiranës i intereson të ketë sa më shumë aktivitete. Punojnë hotelet, punojnë restorantet, punojnë dyqanet, pra lëviz leku, kur i thonë, edhe lëviz ekonomia e Tiranës. Kështu që sa herë që ka një kongres ose një aktivitet të madh, gëzon dhe sekretar bashkisë se do shpenzojnë njerëzit. Të paktën sot do hanë qindra dreka, do shpenzohet edhe për Tiranën që është kryeqytet evropian i rinisë, çdo aktivitet, se është politik, se është fetar, se është social, se është kulturor. Nesër kemi një gjysmë maratonën e Ballkanit, do vinë qindra sportistë. Më vjen mirë që Tirana ka aktivitetin plot, sheshet plot, restorantet plot, edhe ekonominë që lëviz. Ndërkohë është dhe një pjesë e dytë e Kongresit Partisë Socialiste, ajo që nis në orën 12. Pjesa e dytë është pjesa formale, pra le themi kongresi klasik, që ka të bëjë me çështjet politike. Çështjet politike, shiko. Partia Socialiste. Kur bën moment që flitet për organizimin politik drejt. Të Partisë Socialiste që qeveris vendit merr një rëndësi veçantë. Sa do e thoja, do jetosh më gjatë. Ke shumë drejt. Ndodhin plot kongrese.